Miq të Bardhazisë, ja tek u takuam në të premten tonë, sepse ky emision është si shkopi magjik që bën ndryshime. Po shkopi magjik i kujt? I Harry Potter. Ah, nuk ka rëndësi ça shkopi keni ju, rëndësi ka që ne ju hedhim tuç. Kjo ka rëndësi. Shkojmë në pse pse në rubrikën që ne shumë na pëlqen, unë do shkoj në pozicionin tim. Po mirë, po po, po, po shkoj te pozicioni im. Pse pse? Pse pse? Doktor, më ka ik truri. Mos u mërzit, se do ta gjejmë. Se mos e gjen edhe ndonjë tjetër, ku i di. Shpirt, ke pasur ndonjë lidhje përpara meje? O shpirt, po kam dy orë që të kam pyetur. Po prit më se po i numëroj, akoma, s'kam mbaruar, prit. Mirë. A të të bëj një pyetje me spec? Pa herë. Sa është një kile spec? Po pyete me portokall? Jam tjetër. Jam tjetër. Mm. Ke dëshirë të dalim bashkë? Jo, jo, se ti je i martuar. Po s'është e vërtetë, po s'është e vërtetë, këto janë gënjeshtra që përhap gruaja ime. Ama. Kur je i shkurtër të thonë xhuxh. Kur je i gjatë të thonë pallosh. Kur je i shëndoshë të thonë bol. Kur je i dobët të thonë skelerin. Ama kur vdes, të gjithë thonë, gjynah, ka qenë rob i mirë. Zemër, u bënë dy vite që jemi bashkë. Po më regjia që qesh. Zemër, u bënë dy vite që jemi bashkë. Kur do më prezantosh me familjen tënde? Pff, aman me aman tani, gruaja në punë, kalamajtë në shkollë nuk po gjej një minutë kohë. Ashtu, ë? Shumë i zënë gjithë kohës, ë? Më përjashtuan nga provimi i patentës, sepse më thanë, çfarë bën ti kur ndalon në semafor të kuq? I thashë, hap Instagramin dhe postoj në histori, kështu. Si e ke emrin o yll? Fitore e kam. Po ti? Unë e kam barazim. Një studim i kohëve të fundit ka treguar se njerëzit që festojnë ditëlindjet janë më të shëndetshëm. Pra, ata që festojnë më shumë ditëlindje, rrojnë më gjatë se ata që festojnë më pak ditëlindje. Ashtu, ë? Gruaja ka dy detyra shumë të rëndësishme në jetë. Një, kur burri është me nerva, ta qetësojë, dhe dy, kur është i qetë, ta bëjë me nerva. Takova vjehrrën dhe mendova se do të ishte si ato takimet nëpër filma. Mendova se do më thoshte, na 100.000 euro dhe m'u zhduk nga jeta djalit tim. Ajo më tha, sa i mirë që qënke. Ti iku filmi dëm. Vëllain e ke vlla derisa martohesh. Ti prapë e ke vlla, po është pak i shartuar me grua. Pak, kaq. Më falni, a keni helm për minjtë? Po, kemi. E si përdoret? Kape miun, hapi gojën dhe jepja dy herë para buke. T'i bëj stërvitje miut për ditë thuaj. Mami, në ç'moshë mund të dal unë nga shtëpia dhe të kthehem kur të dua? As yt atë s'e ka arritur atë moshë. U bëre ti. U bëre ti. Të të diktaturë? Madonna është 67 vjeç dhe e ka të dashurin 29 vjeç. Cher është 79 vjeç dhe e ka të dashurin 37 vjeç. Për ju gra dhe goca që jeni pa martuar akoma, mos u dëshpëroni, burri juaj s'ka lindur akoma. Vetëm një burrë fallco i vendos password celularit. Burri që është burrë, i thotë gruas, të lutem, hape çik atë mesazhin që më ka ardhur, ma lexo një çik. Është burrë. Sa herë që... E ka dhe himni kombëtar. Po, po, sa herë që më ndodh të kursej ndonjë lek, mendoj, po sikur të vdes nesër unë. E them, Ia gjej vendin për dy sekonda lekut. Për dy sekonda. Po sikur të mos? E, doktor, nuk shoh mirë nga larg, nuk shoh mirë. A e sheh diellin? Po e shoh ore. Po mirë, po ça dreqi ke që do të shikosh më larg se dielli, jo? A më hati. Ti që ke yll nga sytë. Zonjë, po. kam ardhur të kërkoj dorën e vajzës tuaj. Ty hallall të qoftë, po ia hoqe dorën nga celulari, merre me gjithë karikim mere, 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 mere. Si keni arritur të jetoni 100 vjet xhanëm, si ia dolët? I shpërfill budallenjtë dhe u them ke të drejtë. Po kjo është qesharake. Ke të drejtë. Mirë. Rinas Romë, Rinas 28 euro, Rinas Korçë 100 euro. Aman o vlla, hapni atë aeroportin e Rinas e Korçës, se vdiqëm duke i rënë nga Bradasheshi. Aman more, unë se unë e kam bezdi atë. Sa lek e ke djathin, mo zotëri? Me 9.000 lek. Po këtë tjetrin sa lek e ke? Po me 12 e kam. Po pse është më shtrenjtë ky? Ça ka ky tjetri? Po ka niseshte, më kushton niseshteja. Ashtu. Nëse dikush vonohet në tualet, hiqni internetin. Kuptove biri mamit. Kuptove. Kuptuat bijtë e gjithëve. Mirë, do të shkojmë në vënçe, pas publicitetit, kush vjen në Bardhazi, pas pak.